Kompania kozmetike Lush ka vendosur që të çaktivizojë të gjitha rrjetet e saj sociale, pra llogaritë e saj në TikTok, Snapchat, Instagram, por edhe Facebook, për shkak se ka thënë që këto rrjete sociale po dëmtojnë shëndetin mendor, sidomos të të rinjve. Ajo dhe më përpara kishte lajmëruar se duhej të largohej deri në momentin që këto platforma të garantojnë një mjedis të sigurt për të gjithë, sidomos për ata përdorues të cilët ndjekin edhe llogarit e kësaj kompanie. Me datë 26 nëntor ka vendosur që të largohet, pra ditën e premte, kur në fakt është dhe Black Friday, një ditë ku do ketë edhe shumë blerje online, por edhe fizikisht ka njerëz për shkak të uljeve. Por kjo kompani ka vendosur të marrë një qëndrim ndryshe. Një kompani e cila ofron produkte kryesisht organike dhe ka mbështetur disa nisma iniciativa sociale e cilat lidhen me mjedisin, por edhe ka mbështetur dhe kauzën Black Lives Matter. Është një kompani e famshme sepse ka rreth 900 dyqane ku 240 prej tyre janë të fokusuara të përqendruara në Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe në Kanada. Nëse shohim edhe popularitetin e saj në rrjetet sociale, shohim se në Facebook ka më shumë se 1 milion ndjekës, njerëz që ndjekin këtë faqe, kurse për sa i përket Instagramit ka rreth 700.000 ndjekës, të cilët nuk do të ketë më prej datës 26 nëntor. Gjithsesi, kjo kompani ka vendosur të qëndrojë vetëm në YouTube dhe në Twitter dhe ka menduar vetëm të rikthehet nëse do ketë ndryshime në rrjetet e tjera sociale.